Të nderuar shikues, do vazhdojmë tani me rubrikën Biseda në kuadër të magazinës Info RTKLive. Siç ju kam paralajmëruar edhe në hyrje të këtij edicioni, do të flasim për gjykatën speciale. Bashkë me mua në studio janë dy zonjat, Ganimete Musleu, deputete nga Partia Demokratike e Kosovës, mirë se erdhe. Dhe avokatja Femije Gashi Bytyqi, mirë se erdhe. Mirë se erdhe, faleminderit. Para se të filloj me bisedën, unë do të lidhem tani drejt për drejt me kolegun Jeton Musleu, i cili gjendet në fshatin Shirok të Suharekës, ku do të zhvilloj një bised me familjarët e komandantit të UÇK-s, Remzi Shala, në fakt ish komandantit të UÇK-s, i cili ka refuzuar ti përgjigjet ftesës së gjykatës speciale. Mirë po, për më shumë informacione, do të na informoj Jetoni. Jeton, përshëndetje, linja për ty. Përshëndetje Meneta, për ju dhe shikuesit e Radio Televizionit Kosovës, si shtatë edhe ju ndodhem në Shirok të Suharekës, ku bashkë me mua janë edhe familjarët ish komandantit Remzi Shala. Remzi Shala, pra i njohur gjatë luftës edhe si komandant Molla e Kuqe, ka thënë se nuk do t'i përgjigjet ftesës së gjykatës speciale për të paraqitur në Hag me 17 janar të vitit të ardhshëm. Ai mbrëm e ka shkruar edhe një status në llogarinë e tij në Facebook, ndër të tjera ka thënë se unë komandant Molla e Kuqe i togut të njësisë speciale të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s kam pranuar ftesën nga gjykata speciale për të dorëzuar në Hag. Deklaroj para gjithë popullit se nuk do të dorëzohem dhe nuk do t'i përgjigjem kësaj ftese. Ai ndër të tjera ka thënë se ata që ma sollën këtë ftesë u deklaruan se janë policë të Uleksit, ndërsa unë ju kundërpërgjigja se nuk e njoh këtë gjykat. Unë jam shqiptar dhe jam krenar për luftën që kam bërë, andaj u bëj thirrje të gjithë shokëve të mi që kemi dhënë besën për atë dheje dhe për flamur, ashtu që t'jemi të një bese të mos e njohim këtë gjykat. Këto janë pak a shumë fjalët e tij të thëna në llogarinë e tij në Facebook, megjithatë për të diskutuar më tepër lidhur me këtë rast, këtu pranë meje është zotri Muhamet Shala, është agja i Remzi Shalës. Faleminderit shumë që pranuat për televizionin e Kosovës. Faleminderit edhe për juve për vizitën. Faleminderit. Zoti Shala, kur ka ardhur saktësisht ftesa që zoti Remzi Shala ose ish komandant Molla e Kuqe faktikisht ti përgjigjet thirrjes së gjykatës Hagës? Ftesa i ka ardhur me 6 dhjetor, dikun rreth orës 4:30, kanë ardhur 2 persona, e kanë marrë edhe e kanë çuar në një vend të panjohur. Ata me dhunë kanë marrë, meqense i ka thonë nuk pion jo, nuk e një gjykatën, me dhunë kanë shtinjë edhe me nënshkrue atë ftesë, prandaj e kanë një veten si të frigum, të kërcnum, edhe për atë arsye nuk do me jo përgjigj kësaj gjykate. Kush e ka sjell ftesën, e dini ju? Ftesën e kanë sjellën një gjerman është prezantuar, me emër nuk ma merr mendja që është gjerman, se nuk ka gjerman të tillë me asnjë emra. Edhe një kinez edhe një tjetër është prezantuar si policisë të Uleksit. Në çfarë ore përfërsisht? Dikun ka 4:30. Pas ditës? Pas dite, po. Biseduan në gjuhën shqipe, gjuhën angleze, si komunikuat ju me ta? Ata jenë prezantuar si punëtor të OSB-s të Uleksit, me qenë se kanë ditë shtëpinë ku është, kanë shku te një kujshi, kanë bë pyetje, kanë thirrë në emër të Remzijes, u dala ai kujshia, i ka treguar që këtu nuk e ka Remzia shtëpinë, po disa metra më larg. Me qenë se su në kanë gjetë ata shtëpinë, e kanë marrë atë kujshin, e ka ardhur kujshia, i ka thirrë në shtëpi. Ka thonë Remzi po thirrin do shok se janë prezantuar si shok të Remzijes. Edhe kur ka dalë Remzia, i ka thonë s'pin jo këta. Ata ja kanë gjetë për krahu, njëri në anën e majt, tjetri anën e djathtë, edhe kanë fut me një gjip. Gjipi ka qenë i zi, me tablat civile të Prishtinës, 01, edhe kanë qenë drejtim pa njohur. Si e morët ju vesh? U kthye pasa kohë, u kthye Remziu në shtëpi, apo si komunikuat pasaj? Po, djali tina ju ka lyp mas gjipit, edhe ka përcjell deri në atë vendin ku kanë qenë, ku jenë ndalue, që kanë bisedu që e kanë shkru këtë farë
e ka shtime edhe unë me nënshkru këtë letër, edhe djalin e ka lajmëru njeve që babën më kanë rëmby dikush pa njohur me tablat Prishtinës. Edhe unë e më nëna këmë reagu e këmë thirë avokatin e tina, ka ardhë avokati, këna shku në të ven, na kërë këna mri me avokatin veçaj është të rjek. Edhe kanë përmë rëmzin të jetë e dyrë tënë, rëmzia ishte te për i frigum, edhe peja se notë ka dalë për shpijas nuk e dim se këmë. Remziu është i pari në këtë valën e fundit të personave cilë Gjykata Speciale ju ka dërguar ftesa që të lajmërohen për intervistë. Është i pari faktikisht që refuzon që të shkoj dhe të jap intervistën. Ka ndonjë arsye pse po e bën këtë? Po, arsyeja është shumë e qartë, me mënyrën se si kanë ardhur, me marrë ata, me aprun ftesën, me frigu njerën, edhe gjdo person tjetër kishë refuzu me shkue, dhe tëtë nuk ka besim ndaj kësaj gjykate. Do më thonë, ajo është friguar nga mënyra se si është dorëzuar ftesa? është dorëzuar ftesa. Ftesa ka mujtë më ardhë në përmjet policisë Kosovës, ne kemë gjykatat e Kosovës, policia Kosovës ka mujtë më ardhë me pru ftesën, edhe nuk bjet ftesa në 4:30, jashtë orajt punës. Dhe tëtë ata kanë ardhë me një mënyrë me kindapu ata. Bazë neve familja që ishte këna konsiderua, ajo është kindapim. Kur u kthye Remziu pasi e marrën, çfarë ju tha? Remziu u kthy shumë i shqetësum, edhe ka dalë pe shtëpie, u përshëndet me fëmijë, me shoqën e vet, ka thonë në ma nuk dorëzona as saj gjykate, as gjykatës speciale të Kosovës. E kam humbur besimin te ta dhe pej sotit unë nuk i përgjigjem kësaj gjykate. Ju thoni që aje ka nda mendin përfundimisht që të mos shkojnë në këtë intervistë pasi është i thirrur nga Gjykata Speciale? Po, ashtu është. Dini momentalisht ku është ai? Nuk e dim ku është, nuk e dim se ku është, edhe na jem shqetësum, po nga friga që e kanë frigu te për ata persona, ai njeri nuk gjendet se e pari, nuk o këtu. Në ftesë shkruan se ai do të lajmërohet me 17 janar. Mendoni ju që ndoshta do të ndryshojë mendja dhe do të paraqitet? Nuk e ndryshon mendjen ai se është njeri i betum. Ai është betuar në tokë, në flamur, në atë dhej, në liri të Kosovës. Edhe nuk e ndron mendjen. Avokati i tij ka kontakte me klientin e tij? Nuk e di s'kum kontaktu pe asaj note me avokatin. Përveç sot që më ka thirrë në telefon për disa gazetarë që kanë ardhur me intervistue, dhe ja kom thonë drejtën, ka drejt me fol, në më të Remzis, unë i kom thonë që ki drejti me fol me gazetarë. Na flisni pak për kohën e luftës, ku ka vepru Remziu? Po, Remzia u kyç në luftë nga mesi i majit 98-ës, për herë të parë është lajmëru në shtab në Dëbërdolan. Nga aty ka nejtë dikun rreth 1 muaj, pe aty është formu të na pika në Greqevës. Greqevës ka nejtë dikun një muaj e gjys apo 2, pe aty ka arë në Budakovë. Mas ofenzivës dytë, në fillim ka qenë ushtar i thjeshtë. Mas ofenzivës dytën është formu njësia speciale shtabit përgjithshëm. Ky në Budakov me disa shok e ka formu këtë njësi, ka qenë komandant Togu i kësaj njësie dhe deri në fund të luftës do të ka vazhdue me të njëjtën komandë. Derisa ka qenë komandant Togu, përgjegjësia e tij me siguri që ka qenë më ulët krahasuar me komandantët e zonave të ndryshme. Derisa ish komandantët e zonave të ndryshme kanë deklaruar se do t'i përgjigjen pozitivisht kësaj ftese të Gjykatës Speciale, ndërkohë si Samil Ushtaku, për shembull, Rustem Mustafa e tjerë. Çfarë shqetëson kaq shumë Remziun që të mos i përgjigjet, kur edhe përgjegjësia e tij me siguri që ka qenë më ulët krahasuar me ato të ish komandantëve të zonave? Remzia nga gjendja ekonomike është shumë i dobët. Dhe për atë arsye nuk i përgjigjet asaj gjykate. Shokët e tina normal
që shkare, ky zotnia s'ka. As 2 herë nuk e ka me shku të Prishtinë. Qysh do më përgjigj asaj gjykate. Edhe plus se kanë qitë veteran të rrejshëm, një person që akuzohet nga gjykata speciale e Kosovës, edhe nga gjykata e Hagës për krime lufte, edhe kanë qitën veteran i rrejshëm. Kujna mi besu, vëllau jam. Plotësisht e ka me drejtë që nuk i përgjigjet tina. Nuk i përgjigjet. Përmendet gjendjen e tij sociale, na përshkruaj pak se si është gjendja e tij sociale. Gjendja sociale e tina është e dobët. I ka 10 anëtar të familjes, asnjë s'punojnë hiç. Në tot vetëm çat rrok që e ka 170 tjerë të veteranëve. Edhe ajo do të ndërpritet tash kum dëgju që gjykata veç e ka përcjell prokuroria speciale në gjykatë këtë lëndë, edhe ato kanë mund ndërprej çato rrogat, kam ja marrë këtë zotnia. Qeveria e Kosovës ka deklaruar se të gjithë të akuzuarve nga gjykata speciale do t'i ndihmojë. A nuk është kjo një shtysë më tepër që Remziu t'i përgjigje drejtësisë? Qeveria e Kosovës më vjen keq që po tham këta, po qeveria e Kosovës ju ndihmon dojve të vet, vllaznive të vet, partijës të vet, ndërsa njerëz të rëndëmt nuk i merr parasysh fare. Po shihet vetë gjendja sociale që ka ky këtu. Nuk i beson, edhe qeverisë nuk i besojmë. Nuk ndihmon ajo. I ndihmon të vetëve, po. Ndoshta krejt në fund me që kemi pak sa kohën e kufizuar, mendoni edhe një herë që derisa ftesa është për 17 janar Remziu të ndryshoj mendja apo jo? Remzia nuk e ndryshon mendjen. Remzia është një njeri i bindjes të thellë, kur është betue në flamur, në atdhe, në liri, dhe nuk i bje pishman gjeri në frymën e fundit. Është e kotë kjo, ai njeri nuk i lajmërohet kësaj gjykate, nuk e njeh këtë gjykatë. Për këtë gjykatë në të shkon, ashim tha që atje, me ata deputet që kanë votuar në parlament, këtë gjykatë, me qenë se ky si përket asnjë partije politike, po nuk i përgjigjet kësaj gjykate, nuk e njeh, nuk ka gjykatë e Kosovës. Zoti Mamet, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe për juve që e ndajtëm këtë moment me ju, faleminderit shumë vizitë. Faleminderit për kohën. Atëherë me neta, kaq kishim nga Shiroka e Suharekës, linja për ju në studio. Jeton, faleminderit për këtë linjë të drejt për drejt dhe gjitha informacionet që solle për magazinën Info RTKLive. Ajo që kuptuam tani më është se Remzi Shala nuk gjendet në Kosovë. Ne do të vazhdojmë me bisedën këtu në studio. Zonja Musleu tashmë është atë pjesëtar të UÇK-s janë ftuar për intervistim nga Gjykata Speciale. Ju keni qenë njëra nga deputetët që keni votuar kundër formimit të Gjykatës Speciale. Si po i shihni këto procese tani? Thënë të drejtën, më bjen ndoshta edhe të përsëritem nga gjitha ato që i kam thënë në mënyrë permanente, sepse qëndrimet e mia karshi formimit të Gjykatës Speciale kanë qenë konsistente, asnjëherë nuk kanë ndryshuar. Kam dhënë një deklarat vetëm kur është përflitë se do të bëhet një gjykatë e tillë, dhe pastaj asaj deklarate publike që kam dhënë i kam qëndruar mrapa deri në momentin e fundit. Edhe atëherë dhe tani konsideroj se Gjykata Speciale është një vendim i padrejtë që është marrë për Ushtrinë Shqiptare të Kosovës dhe për Kosovën si shtet në përgjithësi, dhe duke pas parasysh se si ka filluar ftesa për komandantët dhe ushtarët e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës të përgjigjen kësaj gjykate, më shumë kemi të bëjmë me një luftë speciale se sa me një gjykatë speciale, duke pas parasysh rrethanat edhe metodat ose mënyrat se si gjykata është duke i ftuar personat në fjalë për të përgjigjur, që as nuk e kemi ende të qartë se në çfarë cilësie po ftohen, në cilësinë e të dyshuarit apo në cilësinë e nuk e di. Thjesht kanë krijuar një mjegull të jashtëzakonshme në opinion, por megjithatë jemi këtu ku jemi para një akti tashmë të kryer, do thoja, dhe unë çka e shoh brengos se në shtetin tim është tendenca për t'i kryqëzuar këta njerëz dhe për tendenca për të zhvlerësuar kontributin e tyre dhe personalitetin e tyre, pavarësisht që do ta kenë të pamundur që të zhvlerësojnë personalitetet e njerëzve bartës të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, por është sinqerisht e dhëmshme të shihet nëpër studio televizive dhe në media në përgjithësi njerëz të caktuar se si i kryqëzojnë ta njerëz dhe se si tentojnë që
të përbaltin ose thjesht të njollosin çdo gjë që ka ndodhur në këtë vend. Jam shumë e bindur çka kam pa ditëve të fundit në disa prej studiove televizive, pa dashti përmend me emra sepse nuk do të marr kohë, vetëm sikur edhe 3 serb të ftohen ose 4 serb të ftohen në studio, do t'i kursenin pak sa, sepse edhe ata dim vetë që gjërat të tilla nuk kanë ndodhur në Kosovë. Dhe njerë, shprej pak knaqësinë time, si që kam shprej me vitet që nga vitit 2014, me 23 prill vitit 2014, kur në Kuvendin e Republikës Kosovës patar marrëveshja ose letërkëmbimin e mes të baroneshës së Shton dhe presidentës të atëhershme të Republikës Kosovës, zonjës Atifete Jahjaga, qysh atëherë vota ime ka qenë kundër dhe në asnjë moment, pavarësisht linçimeve që më janë bërë, asnjëherë nuk kam ndruar mendim dhe sot e kam mendimin e njëjtë që kjo gjykatë është një gjykatë e padrejtë dhe është një luftë speciale që pu bëhen njerëzve caktuar dhe një vlerë sublime të vendit tonë. E tham këtë duke pas parasysh që gjykatat ose drejtësinë në Kosovë deri me tani e ka pas në dorë bashkia ndërkombëtare, fillimisht UNMIK-u, pastaj EULEX-i e kështu me radhë. Dhe shoh që çdo natë ka dhe debate ndryshme për dështimin e drejtësisë në vend. Nëse vërtet konsiderojnë që drejtësia në vend ka dështu, atëherë unë konsideroj që gishti duhet të drejtohet nga bashkia ndërkombëtare, sepse të gjitha kompetencat i ka pas bashkia ndërkombëtare në Kosovë, sa i përket drejtësisë i ka edhe sot fatkeqësisht. Dhe duke u nis nga ky fakt, për mua ka qenë dhe është një gjykatë pa kuptim, një gjykatë e padrejtë dhe një gjykatë e cila e tha me kuptimin e plot fjalës tenton që disa persona të cilët historia ja ka dhënë momentin, vullneti dhe guximi i tyre është dëshmu për të dalë në balë proceseve, ata duan që sot të zbejnë atë krenari dhe atë kontribut që kanë dhënë. Dhe do doja që në këtë rast ju drejtojmë qytetarëve të Republikës Kosovës që të jenë sa ma unik dhe thjesht mos lejojnë që vlerat tona sublime të përdhosen nga askush tjetër. Ne si shtet duhet ta kalojmë edhe këtë sfidë që nuk është as pak e lehtë, por mbi gjitha sot dua ndaj keqardhjen time me gjithë ata familjar të personave të apostrofuar, sepse tashmë dikush po e paguan shumë shtrejt lirinë e Kosovës. Si në vitet para luftës të organizimit të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës dhe lëvizjes për shlirim, tani mas lufte po e pagun çmimin e dyfisht. Familjet e tyne me të vërtet janë duke përjetu ditë të rënda, sepse nuk është e lehtë kur gjithçka që kanë pas kanë shkri për këtë vend dhe kanë ofruar edhe jetën e tyre përballë një okupimi të tmerrshëm, sot e përballen me një aksion të tillë dhe me një luftë të tillë speciale. Kështu që persona të cilë tashmë janë ftuar janë shtatë. Kemi përmendur disa emra, Rustem Mustafa, Samil Ushtaku. Po flitet që do të ketë edhe shumë të tjerë. Nuk di çka t'ju thama shumë, vetëm që le të qëndrojnë ashtu qysh kanë qëndru deri me tani, stoik dhe thjesht të bashkuar, sepse qëllimi i krejt kësaj është përqaje sundot, t'i shtin me zveti dhe thjesht ta thy moralin e fortë që e kanë pas që nga vitet e hershme të rinisë e tyre, tani edhe në kohën kur ata veç shumica prej tyre janë para pensioni. Kështu që edhe një herë tham me kuptimin e plot fjalës që nuk ka të bëjë me gjykatën speciale, ka të bëjë me një luftë speciale ndaj personave të caktuar dhe unë shpresoj dhe uroj që Kosova këtë njoll ta kaloj me dignitet, ta kaloj me një sukses të jashtëzakonshëm siç e ka kalu deri tani. Ju nuk e keni votuar, theksova edhe më herët. Mirë po, a ka pasur presion në atë kohë që të votohet gjykata speciale? Ka qenë kryeministër Hashim Thaçi, po ashtu edhe kryetari PDK-s, i cili me vazhdimsi ka kërkuar që të votohet gjykata speciale. Të tham të drejtën, nderuar, presion më i madh se të dalësh para automatikut në luftë nuk ka asnjë presion tjetër dhe ne kemi pas presion prej Serbisë këta djem edhe njerëz që sot po thonë të intervistohen apo thjesht të gjykohen në rrethana të ndryshme, kanë pas presion edhe prej Serbisë në atë kohë. Po asnjëherë nuk e kanë poshtë vullnetin që kanë pas për shlirimin e vendit dhe sakrificën se kanë dalë asnjëherë. Unë mendoj që pavarësisht rrethanave që kanë ndodhur, ne mbi të gjitha duhet të jepim llogari secili për veprimet dhe vendimet e tona. Deshte apo nuk deshte, pavarësisht kush ka qenë atë kohë kryeministër apo kryetar partia apo çka do të qoftë, vendimin në fundin e fundit e kemi marrë na si deputet dhe ka dalë emri ynë për ose kundër. Por megjithatë nuk duhet që sot ndalem në ato çështje, sepse kam thonë vazhdimsi, dash Zoti që unë ta kem gabim që e kam kundërshtuar gjykatë, por fatkeqësisht po del e kundërta.
Linçimi më i madh që më ka bën atku ka qenë prej media, ka qenë prej analistave të sotshëm, të cilët trumbetojnë në mënyrë të tmerrshme për diskreditim, të kësaj kategorie. Ka pas lloj-lloj thashë themësh, jo do të futet në listë, jo do ta përjashtojnë prej partisë, jo do ta nxjerrin këne, jo do ta bëjnë anej, do ta përjashtojnë nga grupi parlamentar. Do të thotë që ka mungu guximi të deputet tjerë për ta votuar? Nuk duhet paragjykoj, unë mendoj që secili deputet duhet vijë edhe të rrëfet ose të flasë për vendimet e veta. Unë mbaj përgjegjësi vetëm për votën time dhe për vendimin që unë kam marrë. Mirë po e tham edhe një herë, pavarësisht vendimit që është marrë në kuvend, tendenca për denigru figurat të caktuara të ushtrisë shqiptare të Kosovës është e tmerrshme në vendin tonë. Dhe unë konsideroj që sot duhet jemi të gjithë bashkë, edhe parlamenti që i ka votu, edhe qeveria, edhe mediat, edhe analistët, edhe opinionistët. Dhe të jemi në mbështetje të plot të aty në njerëzve të cilët kanë dhënë shumë për këtë vend dhe po e përsëris, po e paguajnë shumë shtrejt çmimin e lirisë së Kosovës. Duke pas parasysh që e kam thënë edhe ditën kur është votuar gjykata, unë kur nisna prej Prishtinë me shku në fshatin tim Baks, kaloj para 700 varreve. Dhe ende askush nuk është përgjigj për ato krimet që i ka bën. Dhe ne duhet ja bëjmë një pyetje vetvetes. Pse ne sot duhet të qohemi edhe të bëjmë gjithë këtë opinion negativ në vendin tonë. Veç heni merrni edhe këshirni portalet tona që ka shkruajnë, heni edhe shikoni se si e kanë mush me një energji negative qytetarë në Republikës Kosovës. Pajtohen plotësisht që gjendja ekonomike në Kosovë është e rëndë. Pajtohen plotësisht që liberalizimi vizave është vonu. Por nuk guxojmë atë frustrim që e kemi për të meta tjera ta shprazim tek ushtria shqiptare e Kosovës dhe persona në fjalë. Unë e shoh që kur dojnë të mbrohen, shumica thonë që nuk po flasin për ushtrinë shqiptare të Kosovës, por për individet. M'falni, kush ka qenë ushtria shqiptare e Kosovës? Janë pikrisht këta djemë dhe vajzat të cilët kanë dalë për balë sërbit në kohën kur është synu ose thjesht kur është rreziku pragu i shtëpisë. Asnjëri nga këta nuk ka shku të bëjë luftë në Serbi. Secili ka luftu në oborrin e vet, në shtëpinë e vet, në shtetin e vet. Prandaj apeloj te qytetarët e Republikës Kosovës që të jenë ma të përmbajtur karshi këtij procesi dhe thjesht të ofrojmë një përkraje të jashtëzakonshme. Minimumi atë çka mundem të bëjmë në këtë moment është një përkraje morale për ata, por edhe për familjarët e tyre. Unë jam shumë e bindur që ata do të kthehen pa çebar prej Hagës. Faleminderit, këtu me ne është edhe avokatja Zonja Bytyqi, e cila mu me intereson të dim më shumë për procedurat. Në fakt ju jeni licencuar si avokate në Gjykatën Speciale. Fillimisht më intereson të di, jeni duke mbrojtur dikë, keni ndonjë klient? Kanë qenë procedurat që një kohë të gjatë për të aplikuar, mirë po unë që nga takimi që kemi pas me disa pjesëtarë të zyres administrative që quhet që ka të bëjë me mbrojtjen, kemi pas në Prishtinë, natyrisht ka qenë interesi jem çka po ndodh me këtë gjykatë. Mirë po unë drejt për drejt e kam plasu pak knatësitë e mia dhe me të drejtë ganimeti po jep gjitha këto vretje, mirë po ne kemi një problem mjaft të madh sepse përpara kemi një ligj i cili është ka kaluar, është votuar nga deputetët e Kosovës dhe tani më jena para një akti të kryer. Për opinionin për të pas ma qartë, ky ligj që po i thuhet si shkurt ligji mbi gjykatën speciale, ky quhet ligji mbi dhumat e specializuara dhe zyra e prokurorit të specializuar, sepse gjykata është një institucion i pavarur në vete, ndërsa prokuroria është një organ hetues edhe vetë, do me thonë, kjo zyrë është diçka e re edhe në nivelin tonë, me qenë se kjo gjykatë po quhet Gjykata e Kosovës, ndërsa në anën tjetër pjesët teknike ku ka me ndodh mbajtja e gjykimit, mbajtja eventuale vujtës së dënimit, kanë me qenë në shtetet e treta. Dhe derisa na kemi këtë thjesht të votuar, na jena para një akti të kryer. Në këtë drejtim, kur kemi pas disa avokat, unë kam plosu opinionet e mia, mirë po ka qenë vonë, sepse ka qenë i miratuar. Dhe kur kom apliku në pjesën e parë, kam bërë teknikisht, nuk i kam plotsu disa dokumente dhe nuk kam qenë, do me thane, pranuar. Herën e dytë, mandej nga një gjykim këtu që e kam në Kosovë, është mjaft mediatik dhe një ditë në korrik, dikon më ka ardhur një shkresë e vogël nga zyra e mbrojtjes, edhe më thotë zonja Gashi, ne u takuam, bëjmë disa debate pse nuk aplikut, edhe u motivoj një farë mënyre për të aplikuar, ashtu që me datë 26 tetor, unë vetëm jam në liste në avokatëve,
në kuadrë të dhomës së specializuar gjykatës, por ne po i referohemi me kuptu qytetarët më mirë gjykata speciale. Si keni pa këto ftesa që janë bërë? Këto ftesa, do me thonë janë nga zyra... janë për intervistem. Nga zyra e prokurorit. Jo, nuk ka konfuzion mund të ketë për qytetarë. Sigurisht, për qytetarë, për shkak se termat juridike janë por jo për avokatët, sepse nëse i ka thirrë zyra e prokurorit special, qoftë për dëshmitar, qoftë të pandur, kjo nuk kupton se hetimet nuk janë kry. Do me thonë, zyra e prokurorit special i ka hetimet. Hetimet kryen atëherë kur konsiderohen. Nëse konsiderohet se ka prova, atër ngritet akti akuzues, edhe vazhdohet me pjesën tjetër me gjykatën, madje për opinionin për të njoftu në procedurë, do me thonë para gjykatës, jemi palë të barabarta, prokuria dhe mbrojtja në anën tjetër. Dhe në këtë rast, këta persona që ju i përmendit, këtë farë stuhije, që unë edhe në postimet e mija, në momentin kër e kom pa këtë zonin të ndafilova, po si ishte në këtë e interviston të Adriatiku, po ajo ishte aqe matën, e vretja një diplomaci të jashtëzakonshme, edhe asgjë nuk përgjigje. Gjithmonë thonte diçka, por nuk jepte asgjë të kupton opinioni i Kosovës se çka u ka thënë. Domethënë, unë si avokatës më isha më perceptuar dhe më dikë tjetër. Mandej ishte një kohë kur e patëm një farë heshtje, një farë vakumi, por në fakt edhe ajo kishte qenë një çështje teknike derisa u emërua krye prokurori, domethënë i zyrës prokurisë speciale dhe me gjithate, ka qenë pak një bindi se tash është fund viti, janë festa, bashkësia ndërkombëtare ka dhe ndodhi kjo që si ishte befasi, se të moment kër e qëndorën e votën ligjin kjo dhe pritet. Kjo nënkupton që tani më zyra e prokurorit special i ka thirrë ta persona, tash a don t'i përforcoj provat, a i ka thirrë në cilësi dëshmitarve apo të panderve, nuk e di. Nuk është saksuar në fakt. Deri me tani nuk jam ftu, do me thonë nga s'kush që të ftoj, por në atë listë ku ka qenë kusht për t'i plotësu disa kushte ku jam edhe unë, ajo mund t'jetë edhe sepse ka persona në pash storjen kur atë gjagjaj këti zotëriu që për e japet jo, tha ka një gjendje të radhë, edhe natyrisht atje jënë kostoja është shumë e lartë, me shkuti jashtë shtetit me lanë punën zyrën tënde, edhe me shkuti dikon është edhe mundësia dhe mbrojtjes që quhet si pas detyre zyrtare, që shpenzimet i mbulon gjykata speciale, mirë por na ende nuk kemi ardhur te stadi, do me thonë kur gjykata speciale e fillon punën, sepse gjykata speciale fillon punën kur e ka një akt akuz nga prokuroria, edhe atëherë fillojnë palët në procedurë. E çka mund të konsiderohet tani kjo, ftesa që janë bërë, nuk mund të konsiderohet fillimi i punës? Kjo në fakt ajo vet insistimi e përmeni gonja kur kanë fillu këto shkëmbimi i letrave mes zonës së Shtënë dhe zonës Jahjaga, nuk kupton që ju e dini si veprojnë ndërkombëtarët, ata e bojnë një projekt me shumë matuni, e bojnë me ku me dal, ku është qëllimi i tyre, edhe kjo dal nga dal veç erdhi dhe dal nga dal sigurisht do të vjen edhe vetë gjykata, procesi gjyqësor, që natyrisht për Kosovën si shtet do të jetë e dëmshme, sepse ne në vend që kemi nevojë në opinionin ndërkombëtar tash mu favorizu, me ndodh njohje të matreja, një farë mënyre shteti më i ri, me mu forcu edhe mu pranu, tani do të vinë këto storjet jo të mira, sepse ata kush do t'jenë, do dalin me një pasqyrë çka ka ndodhur. Nga se sipas ligjit, do me thonë këtu është periudha kur do të gjykohen, gjithmonë po them i votuar ligji nga 1 janar 1998 deri me 31 dhjetor të vitit 2000. Mandej nuk po i lot tash fajtora, ajo ka ndodhur, nuk ka pjesa jam, po këta deputet Kosovës është atje një nen ku thot personat që ju kanë nështrue tribunaleve të ndryshme të nivelin ndërkombëtar, është fjala për tribunalin e Hagës, thotë nuk do t'i nështruen edhe një herë, sepse ndritësi është ajo çështje gjykuar res judikata. Pa posëm konsiderat se në këna posë këtu procese gjyqësore që janë gjykuar nga Unmiku, janë gjykuar nga Uleksi, madej kanë vujt njerëzit dënimin, edhe madej dëshmitarët po i marrim, po i çojmë dikon krejt jashtë shtetit, po i mbrojmë. Ka pas mekanizma tjerë më mbrojt edhe s'paku më majtë gjykimi në Kosovë.
e jo si çdo tjetë se lija në Hag, madje ligji çashmire e rregullon pozicionin e vet, saqë thotë do të bëhet edhe vujtja e denive në shtetet, të cilat thotë janë të pranuara dhe në farë mënyrë kanë interes për këtë jurisdikcion. Ajo që ka vlen ta theksoj për opinionin ka qenë para se të ndalesh, unë do të pyesja rreth kësaj. So është e parapartë gjas intervistimi. Sot me duket përmendin një avokat nëse nuk gaboj që intervistimi i atyre që është bërë ftesa do të zgjas 3 ditë. Intervistimet do të bëhen në Hag nëse nuk gabohem. Mund të zgjat kjo procedurë më tepër në bazë të informacioneve që ju kanë? Nështë është për shkak se është largësi. Këtu me shku këtu në Hag edhe parashihet s'po udhëtimi këtu 3 ditë, mirë po sa do zgjat nuk ka ndonjë kohë që parashihet me procedurë penale, sepse po e marrim shembull, don personi, po flasim për të pandehurit, sepse dëshmitarët janë të detyruar të flasin për ato çka dinë, çka kanë dëgjuar, çka kanë parë, po për të pandehurit për shembull mund të shkon këtu në Hag, edhe ja lejon ligji, thotë unë mbrona neshtje, edhe mandej nuk ka nevojë zgjat 3 ditë, ajo mund të zgjat pak minuta, edhe më kthy. Prandaj këtu është nuk mund të përcaktohet kohë, ose ka për shembull dëshmitar, nështë ka jo 3 ditë, ka edhe më shumë të dëshmoj. Prandaj nuk mund të flasim se ka ndonjë kufizim kohë për këtë. Do t'isha ndalur tek zonja Musleu, përmendet që është e dëmshme për Kosovën. Në rrethanat e cilat jemi aktualisht, sa e dëmton ky proces gjithë atë që ka bërë Kosova deri më tani? Po shiqo, vetë fakti që ne kemi një paralajmërim për datën 14 shkurt, që do të bëhet ushtria e Kosovës, që do të votohen në kuvend. Vetë fakti kur i gjithë shteti jonë është në fest. Vetë tendenca për të prishur një momentum tillë tregon mjaft. Mos flasim pastaj për ndikimin e arenës ndërkombëtare. Ju e keni pa qasjen e Bashkisë Ndërkombëtarëve, sidomos mujtë e fundit ndaj Kosovës, presionin që kemi në gjitha aspektet. Dhe deshte apo nuk deshte një proces i tillë ka me na dëmtu në arenën ndërkombëtare, pavarësisht se të gjithë, ose deri më tani e kemi vetëm një që ka kundërshtu përgjigje ndaj këtij procesi, të gjithë edhe ma herët po dhe tani janë deklaruar që do të shkojnë vullnetarisht, sepse ndjen të pafajshëm në këtë drejtim dhe thjesht nuk kanë çka me thonë ma shumë se ato që e kanë thonë në për proceset gjyqësore që kanë qenë deri më tash. Ju e keni rastin e Samir Ushtakut. I majti 5 vite burg në Kosovë, nuk i ka një vjet që është liru nga burgu i pafajshëm. 5 vjet për dikan që e ka vrarë dikan që s'ka ekzistuar. Pas një indicje, pas një shenjë, pas varë, pa familje, pas gjë, pa uan ku kërkush i familjes ti që e ka vrarë dikush dikan. Prandaj nuk e di çka kanë me dëshmu ma shumë në Hag nesër, se ato çka kanë dëshmu me vitet tona në Kosovë. Thash edhe një herë, për disa liria është shumë e shtrejtë, po e paguajnë çmimin e jashtëzakonshëm. Po paguajnë çmim që s'do të kishte mi besu kërkush, sepse ka ushtar të UÇK-s dhe komandant të UÇK-s, se që nga pas lufta, deri me 10 herë janë marrë në pyetje, po mendoj në proceset ndryshme, kanë kalu deri në 10 herë procese, javë kanë lavru oborët me tenka e me bagera për me kërku diçka dhe s'kanë gjetë kur asnjë shenjë më të vogël. Mirë po të thamë, është një proces i ndishëm, një momentum që i shdash Kosova të festoj, por unë besoj që duke i marrë këto rrethana, ushtarët e ushtrisë qytetare të Kosovës, të cilët do të marrin rrugën për në Hag, do të shkojnë shumë koklartë, sepse e tham këtë duke pas parasysh që ata po i dhurojnë diçka këtij vendit. Po i dhurojnë ushtrinë e Kosovës, bazamenti se cilës është ushtria shqyrtare e Kosovës. Dhe unë kam bisedu me disa nga ta edhe në mënyrë shumë private dhe unë i qmoj edhe ua kam lakmi për vullnetin që e kanë dhe për energjin që e kanë për të sakrifiku për vendin, vetëm që vendit milion diçka të mirë. E në këtë rast, a ka dhurat më të mirë se ushtria e Kosovës, që këta djemë dhe vajza janë pris, janë themeltar të ushtrisë të Kosovës. Dhe unë po besoj shumë që vendimi që do të merret me të 14 dhjetor në Kuvendin e Republikës Kosovës, do t'ja, përveç vështërsive dhe brengës, do t'ja u lehtësoj sa do pak moralisht do të ndihen ma të fortë, si Remi, si Samiu, si ai tjetër, kush do që do të shkoj në atë gjykatë. Por, vazhdoj kategorisht them që është një proces i padrejt dhe është një proces i cili
nëse dikur do duhet të ndëshkoj, do duhet ndëshkoj bashkësia ndërkombëtare, që ka pas drejtësinë në dorë që nga viti 1999. Në momentin kur në qershor të vitit 1999 janë fut forcat e KFOR-it, ose është shliru Kosova, dhe me ta pastaj ka ardhur edhe administrata e UNMIK-ut, thjesht ata kanë pas në dorë gjithçka sa i përket drejtësisë. Sinqerisht mu më befasojnë shumë edhe gjyqësorin Kosovë. Më befason shumë se heshtin kundër padrejtësive që bëhen ndaj tyne. Kemi të avokatën, ndoshta mund ta flasim tepër për këtë çështje. Për shkak se gjyqësori vazhdon të përballet probleme të mëdha, me lëndë të mëdha. Jo, vetëm duhet ta përfundoj. Ne kemi pothuajse çdo ditë, sidomos kur kemi të bëjmë për liberalizimin e vizave. Gishti gjithmonë është drejtuar se kemi gjykata të dobta, kemi gjykata të korruptuara ose kemi gjykata të kapura. Nga kush janë të kapura ato gjykata? Nëse këto gjykata ndonjëherë kanë qenë të kapura janë nga bashkësia ndërkombëtare. Më vjen shumë keq që këto e tham, sepse këta mund të ma marrë dikush si gaf politik, por kjo është një realitet që ka ndodhur në Kosovë, dhe unë asnjëherë nuk frigona prej realitetit. Tani gjykatat funksionojnë të pavarura. Unë konsideroj të pavarura dhe në ato mundësi sa kanë me atë staf sa janë, ata e bojnë një punë maksimale. Edhe nuk është për të gjykuar, sepse ka qenë i blishtësi sistemin e drejtësisë, por unë si avokate që jam shpeshherë aty, do më thonë parë një procedurë, unë e shoh përmirësim, efikasitet të gjyqësorit atë sa mujnë. Unë e konsideroj se nuk do të ishte mirë të ikëm temës lidhur me këto. Sigurisht, po përmendet të gjyqësorit, me çfarë të drejtësi, po folim për drejtësinë. Gonja formimin e ushtrisë, datën e përmendin. Unë si avokate, po gjithmonë edhe si pjesë e kësaj shoqërie, kam dronë se këtu mund të ketë edhe arrestime të nivelleve dhe më të larta të klasës politike. Andaj mund të shaf unë edhe ndonjë, do me thonë, nuk të ndodhin edhe vakume të udhëheqjeve institucionale, nga se në nenin 16... Keni informacione si avokate për këtë çështje? Jo, unë gjithmonë të referona ligjit. Në asnjë mënyrë për nga informacione, sepse po folim pozicion ligjit. Ligji i cili është votu, që kjo se ka votu. Neni 16, që nuk ka pas nevojë realisht tim ky paragraf, thotë pozita zyrtare të akuzurit, thotë, qofsi kryetari i shtetit, kryeministri apo zyrtari i qeverisë, nuk e liron nga përgjegjësia penale dhe nga dënimi. Po. Kjo, as në ligje tjera, as në konventa ndërkombëtare, kjo nuk ka nevojë të futet përmendet kryetari, kryeministri, anëtari i qeverisë, për shkak se kjo nuk kupton. Ligji zbot para ligjit para zotit, para ligjit je personi parabart, prandaj nuk ka nevojë. Defekti tjetër i këtij ligji që unë e kam plasuar edhe publikisht në rrjetin tim, në mënyrë edhe kam prit që para se me ndodh, veç po fillon funksionimi, para se me ndodh do ta lexon dikush nga kjo klasë politike që na ka përfaqësuar në parlament dhe ka votu edhe do të lëviz, është një diçka shumë dëshpëruese se si ka mund të kaloj. Kur ajo pjesa kanë votu ka pas jurista, po citoj ninin 44, thotë. Dhomat e specializuara mund të shqiptojnë kundër personit dënim me burg deri në një afat maksimal me burg të përjatshëm. Edhe kjo votu. Ndërsa në kohën kur po pretendohet që kjo gjykatë do të marrë prej datës 1 janar 1998 deri në vitin 2000, nuk ka qenë ligji me burg të përjatshëm. Ligji me burg të përjatshëm ka hyrë në fuqi po folin Kosovë, sepse kjo gjykatë kur kjo konvenon, po thonë është e Kosovës. Madje po ja japin në përsim mbi gjitha gjykatat. Për shkak se dënimi me burg të përjatshëm ka hyrë në fuqi me kodin penal të Kosovës në 1 janar 2013. Kurse sipas ligjeve ndërkombëtare dhe ligjit penal, neni 3 që parim i kodit penal të Kosovës, thotë personi mund të dënohet me ligjin i cili ka qenë në fuqi në kohën kur pretendohet se është kryer, apo nëse eventualisht në kohën kur marrë gjykimi, cili ligj është më i favorshëm. Edhe imagjinoti e kanë çuar dorën dhe kanë votu në kohën kur s'ka qenë, sepse në këtë kohë ka qenë dënimi maksimal 15 vite ose dënim me vdekje. Mirë, po në dhjetor të vitit 99, kush ka qenë atëherë kryeadministratori UNMIK-ut që qëshëm, e ka revoku këtë dënim me vdekje, edhe ka me dënimit dhe në 15 vjetë. Pse me votu në 44 një pyetja? Unë du më lidh me ato që tha, komendu që ka deputet që do të lexojnë atë posteme dhe të reagojnë. Dëgjome, mësëm për tani personale, po mu
Unë edhe direkt ju këmë thonë aty Më vjen shumë keq që duhet me thoni diçka. Këtu e shohim pa fuqinë e kuvendit. Arsyeja pse jo prit lutem se në dhjetor vitit kaluar ka qenë një tentativë për pikërisht ato dhe shtata përmendin. Po, ka qenë tentativa për shfuqizimin. Ne kemi bënë nënshkrimet për seancë të jashtëzakonshme. Seanca e jashtëzakonshme nuk është thirr kurrë. Pse nuk është thirr? Pikërisht nga ndërhyrjet nga jashtë. Pikërisht nga njerëz të cilët kanë fuqi mbi institucionet tona, fatkeqësisht e them. Nga i moment, sinqerisht po tham, në Kosovë kum pa që është një agoni politike, është një gjendje e jashtëzakonshme, sepse nëse 40 deputet vendosin firmen e tyre për një seancë të jashtëzakonshme, nuk ka kërkush në botë që guxon me nal ndodhjen e asaj seance. Te na ka ndodhur ajo, dhe ajo është krim. Ajo është krim, ajo është shkelje të drejtës njerëzore në rend parë, pastaj edhe procedurave të kuvendit. Dikush duhet me dhonë llogari pse nuk u mbajt asnjëherë ajo seancë. A kërkuat ju llogari? Po, kemi kërku llogari, kemi kërku përgjigje, s'kemi marrë përgjigje asnjëherë. 40 nënshkrime të deputetëve. Nuk ka pyetje, duhet të caktohet data dhe ora dhe të thirret seanca. Mirë po, ndoshta është edhe gabimi jonë si deputet që s'kemi marrë iniciativë që të drejtën tonë për thirrjen e seancës ta drejtojmë në gjykatën kushtetuese. Nëse flasim për procedura, i vetmi gabim është ky. Por mos harroni se në dhjetor të vitit kaluar ka pas tentativë për të shfuqizuar kjo. Ka qenë mbrëmja 22 dhjetore. Kemi pas reagimet shumë të ndërkombëtare. Nuk e thash rastësisht sepse e patën shpall gjendje të jashtëzakonshme në Kosovë. Po mirë goni shpallin pse u votuni herë. Po. Ata nuk janë dheur kur e votoni. Po mirë, unë po du më lidh me ata që ke prit që do të merret në iniciativë. Nuk absolutisht. Mos më kuptoni se kjo ke diçka unë si një pjesë, si një juriste që i njoh qitose mirë që 12 vite pse me votu diçka kur në kohën kur po pretendohet se kry nuk ka qenë. Pse me votu ti ato edhe më të rëndën për vete, ka befasu. Kjo sekuenca që e përmena kryetar, kryeministër. Kurse për ligjet jena gjithë barabartë, çka ka nevojë ti me ta theksu mandej aty, edhe ti në qato pe qandorën, mandej po të kujtohet mas një kohë, që tha 22 dhjetori, po më kujtohet shumë reagimet e ambasadorit britanik, amerikanë, të tjerë, që na I konsiderojmë natyrisht. Po kishte edhe një mos përputhje në mes deklarimeve politike, qoftë deputetëve, qoftë opozit, ka pas përplasje të mëdha brenda asaj nate, ka qenë një natë e gjatë në fakt zonja Musleu. Absolut s'ka qenë natë gjatë. Ka pas debatet shumëta. Ka pas diskutime shumëta brenda. Sikur sot tendencat që janë. Ju e keni pa opinionin publik të ditëve të fundit. Sikur sot ka qenë edhe atë ditë. M'vjen shumë keq, veç analistat tonë, shumë gazetar, pa dash më nalë me se do të vi dita ndoshta kur do të përballen direkt me ta dhe ja tham direkt. A ditë kanë pregadit qytetarët e Republikës Kosovës ti mbushin valigjet dhe talshojnë Kosovën. Për diçka që s'po ndodhte në Kosovë. E shpallën gjendje të jashtëzakonshme. E shpallën gjendje të rëndë, nuk ka pas asnjë gjendje të jashtëzakonshme. 40 deputet kanë të drejtë të thirrjes një seancë të jashtëzakonshme të paktën me diskutu çka kanë dashur me ato nënshkrime. Neve na është mohu e drejta e mbajtjes një seance të tillë. Dhe në një vend normal, në një shtet normal dhe demokratik, media do të ishin në anën e deputetëve. Jo për atë se çka kanë me votu, po për të drejtën e mohuar për të thirrur një seancë të jashtëzakonshme në vend. Mediat në fakt raportojnë atë që shohin. E lëm anash gjykatën speciale. Nesër mund të kemi ngjarje të tjera që do të jenë edhe shumë mandishme për Kosovën. S'besoj që do të ketë mandishme se... Po, unë këtë rast po supozoj, por megjithatë na kemi kriju precedent që të injorohen 90 nënshkrime të deputetëve të Kuvendit Kosovës. Ka ndodhur në Kuvendin e Kosovës, që nuk është dashur ndodh. Për pak minuta do të kemi edhe edicionin e lajmeve të orës 16, mirë po në lidhjen e drejt për drejt që patë më herët me kolegun Jeton Musleu, poam që zoti Shala ka refuzuar që të jetë pjesë apo të marrë pjesë në intervistë, po ashtu po që ai është larguar nga Kosova. Si do të veprohet në një rast të tillë në aspektin juridik? Tash nuk e pata qartë na ishte ftuar si I pandehur në ftesë apo ishte ftuar për intervistë, nuk është shqetësuar. Për këtë pyeta parë për shkak se është krijuar konfuzion. Nuk janë të gjithë të ftuar për dëshmitar apo mirë po shumica prej tyre thuhet që janë ftuar për intervistë, nuk saksohet dëshmitar apo si I pandehur për ndonjë. Kjo mandej krijon edhe kjo ka kriju konfuzion edhe te ne në media, zonja Bitishit. Edhe pse unë mendoj që këto
zhvillimet dhe takimet me dëshmitar jam shumë e bindur se zyra e prokurorit i ka bërë kahmati. Mandej kemi edhe informata, besoj që edhe të tjerët e dinë që ka dëshmitar të cilët do t'jenë sigurisht të mbrojtur, apo natyrisht edhe sigurisht proceset tilla është e pamundur mos po, të cilët i kanë marrë edhe në shtete jashtë vendit, me sa jena dini. Mirë po, nëse është i pandehur, natyrisht sigurisht do t'jenë fletaristët ndërkombëtare, sepse bashkësia ndërkombëtare, siç e përmend edhe Gonja, e ka ne çaq mirë e ka përpunu këtë ligj, ka fut çdo detaj, saqë veç e fut thot shtetet të cilat kanë interes, shtetet anëtare, shtetet realisht i fut krejt shtetet të cilat do të funksionojnë në raport me kërkesat e gjykatës speciale. Në këtë rast nuk po du me prejudiko, shkak se pozicioni jam është si mbrojtëse, mirë po sigurisht që do të bëhen tendencat për ta siguru zotërim nga Suareka që tjetë cilin cilësi është nuk di. Sepse ka raste kur mund të jetë edhe dëshmitarë dhe në një fazë procedurës mund të deklarohet të ndryshe, mandej kur vjen çështja që ta merr pjesa tjetër prokurori apo të ballafaqohet edhe në gjykatë, nuk po flas për zotënion, po folim praktikën gjyqësore, mandej dëshmitarët kur i vjen momenti mu ballafaqu, se për ata o gjykata, do të thonë nuk mund të thush çka një anshëm, për u vështaja që thuhet vetëm para gjyqit, madje kena raste kur edhe hezitojnë dëshmitarët. Mirë po ky konfuzitet që a është i pandehur nuk shkruhet në ftesa, po dëshmitar, kjo po më befason për këtë mos profesionalizëm nëse mund të çojë të zyrës prokurorit disciplinor, sepse njeri në momentin kur e merr, unë edhe pse jam avokatëm, ka ndodhur përvojën time 12 vjeçare, jam ftuar dëshmitare me një proces ka qenë me Uleksin, edhe merr ftesën shumë qartë dhe shkruan se jena mësuar gjithmonë avokatët për ftesat tona, dhe kur marr Mitrovic, e disha që në atë moment Mitrovic nuk kisha. Edhe pash ftesën për dëshmitare dhe natyrisht jetë detyruar sipas ligjit të kushtetutës që do të thonë ti përgjigjesh për ato që e din, për ato që e ke pa, edhe u dëshkova, do të thonë përvojën time. Po tash në këtë rast ka refuzu që të intervistohet. Do të them ashtu, do të merret me dhunë apo kudo që shkojnë do të arrestohet. Tash me qef nuk jam ka shofët, me vetë faktin që nuk ka shku për shembull. Kjo që lidhet me refuzimin, si mund si duhet për dallim për zotit Rustam Mustafa, që ja kam dëgjuar prononcimin, ai thotë do të shkoj. Të gjithë kanë deklaruar që do të shkojnë. Edhe kjo që nuk do të ikin drejtësisht. Po du mi inkuraju në njerëzit që mendojnë për me ik, mirë po unë mendoj që tash vetë gjykata nuk është atje dera varrit që i pret. Gjykata është institucioni ku ti shkon, e dëshmon pafajësinë, për ato edhe është gjykata. Nuk është e thonë vetë marrja, vetë ftesa, vetë arrestimi, që me njëherë prejudikon që do ndodhë, do me thonë, dënim ndaj tyre. Për që ata është ligji mirë, është i parapam, kemi sot edhe reguluar në kam përpara që i ka pozicionin edhe mbrojtja edhe prokurori, për ata është edhe peshorja drejtësisë. Mirë po vetë ky farë presioni ndërkombëtar, a shqetësimi, kër e përmeni Gonja që ka ndosh me që fushizu ligjin, kjo farë trasimi, kësoj rrugë prej 2014, kur ka fillu për me orë deri të 2018, 2019, avish dhe ta shumë tjetësum shumë, tregon që është një gjykatë serioze dhe me një gjykatë me cilin nuk mund të kalosh as letë, nuk i përgjigjë me të ti ki të drejtë me thonë, une do t'jem palë procedurat, ja? Unë ju falenderoj që ishit sot... Unë time profesionale do ta jep maksimalisht, po me tutje të shofim. Unë ju falenderoj që ishit sot në kuadër të magazinës RTKLive dhe sa do pak shtiluam këtë çështje tani më aktuale. Sepse qytetarët janë të interesuar shumë, tash i shoh edhe debatet që po ndodhen nëpër media, mandej gati ditën nuk ndodh pa dëgjuar dikën që diskuton, sepse është një ngjarje që po e tërheq vëmendjen, edhe duhet ta tërheq, sepse nuk është bashkëqështje thjesht. Tashmë veç e kena ofër na shkurtin kër e kena për vjetorin e pavarësisë të Kosovës dhe tash këtë kohë na bjen, do me thonë kjo fillimi gjykatës, sigurisht do ta marrim një imazh jo të mirë në arenën ndërkombëtare, në kohën kur neve na vyn pikrisht që të krijojmë një imazh sa më të mirë ndërkombëtar si shtet i ri. Megjithatë kemi seancën e premtes, formimin e ushtrisë. Po, megjithatë me që veç po e përmendni formimin e ushtrisë, më lejoni që me që im prapë e ati vendimi të uroj gjithë qytetarët e Republikës Kosovës për këtë datë shënume dhe thjesht për këtë histori të vendit tonë dhe njëkohësisht më lejoni pavarësisht se ku gjenden të gjithë dizajnerët dhe arkitektët të kësaj ushtrie duke filluar nga Sulejman Selimi
e të tjerët me radhë që mos i përmendi me emra, mos ju mes bosh dikujna, uroj që ky vend përfundimisht ta ketë dinitetin e merituar dhe thjesht ta gëzoj lirinë e merituar, sepse ende liria në Kosovë lën për dëshiruar. Duke pas parasysh rastet e fundit që po ndodhin, sepse për mu formimi i ushtrisë Republikës Kosovës në kohën kur komandanti i ushtrisë shqiptare të Kosovës Sulejman Selimi është në burg për një akuzë të padrejtë që është vlerësuar në vazhdimsi, thjesht e zbej kuptimin e asaj date, por do të mundohemi që të gjejmë forcë institucionet që mos lejojmë në asnjë moment dhe në asnjë mënyrë që dita e ushtrisë Kosovës të zbehet. Nëse ma lejem në dhënë të mbylli. Patjetër, jemi në minutat e fundit. Jo si avokate, po si shqiftare. Faleminderit, sigurisht e kem të pranë. Shteteve të vogla gjithmonë del nga dyert e shteteve të mëdha. Gonja përmeni trysnin kur ka ndodhur që shfuqizohet ligji, po edhe vetë formimi i ushtrisë së Kosovës, që është një ngjarje shumë e mirë për neve, nën kupton që bëhet me përkrajën e shteteve mike tona. Prandaj edhe ata persona gjithë që ftohen nga zyra prokurorit disciplinor, ata të cilët do të shkojnë edhe në gjykatë, nuk do të thotë se do të shkojnë për të dënuar, po do të shkojnë ta dëshmojnë pafajësinë e tyre. Faleminderit shumë, të nderuar shikues, tani do të ndjekim bllokun e lajmeve të orës 16 për të kthyer me informacione tjera në magazinën Info 3 Live.